Kjo është pista e cila është prishur sërish. Ku atletet e Shkodrës janë të detyruar të stërvisin. Një investim i cili vazhdimisht nuk është kryer siç duhet. Ja pra, që këto probleme nuk po nëndahen. Kur punës nuk i gjen njeriun, ndodh edhe kështu. Pra dëmtohet një investim me shpenzime aspak të vogla. E dëmtohet puna e 10 atletëve me cilve e njërit prej më të mirëve në Shqipëri, Franco Burrajt. Një histori e pabukur me pistat e atletikës në Shqipëri, nga e cila ka shpëtuar vetëm ajo e Elbasan Arenës. Ndërsa trajneri Burrajt Bruno Rotani ngre alarmin e po ashtu flet për paraqitjen e atletëve të tij në kampionatin evropian ekipor në Poloni. Rishtro dhe njëherë, por shohim që problemet kanë vazhdu për seri, ka pjesë të quara të tartanit, ne kemi ba ankesat tona, por duhet shohim atë që e kanë përgjësi, ma arë me pa dhe me pa mundësine një riparimit kësaj pjesë ku tartani është i dëmtuar. Kjo gara ekipore këtë vjetë ishte një sukses për gjithë ekipin kombëtar, për Frankun veçanti ishte një garë shumë e mirë. Mohamed Çangeli zuri vendin e tretë dhe Dorian Idriza i paraqitje shumë të mirë në garën e 400 metrave me pengesa. Ja dhe Burraj që fitoi një garë dhe theu një rekord në Europianin në Poloni. Në këtë kampionat ishte kampionati i Europian Liga 3 ekipor, kur në ditën e parë mora pjesë në garën e 400 metra ku dole i pari dhe isha afër rekordit. Nëse në ditën e tretë unë mora pjesë në garën e 200 metra, ku unë do lej kadeti, por me një rekord kombëtar të ri. Tani do të fillojë përsëri sërvitjen, kemi kampionatin ballkanik që do zhvillohet në datën 20 korrik, po do zhvillohet në Serbi, ku unë do të bëj sërvitje, po pse jo të them edhe përsëri rekordin dhe të marrim zonën medalje. Sipas trajnerit të tij, por dhe sipas presidentit të federatës Stërmasi, Burraj është një katalente të mëdhenjtë atletikës shqiptare, e cila pra nuk do të ketë vetëm Luiza Gegën.